Mirëmëngjesi të gjithëve, ky siç e dini është samiti i 6 i Komunitetit Politik Evropian, një samit jashtëzakonisht i rëndësishëm, i lindur jo vetëm nga shtetet e BE-s, por edhe të gjithë ne të tjerët që aspirojmë të antarësohemi në BE. Mirë po me qenë se ky samit mbahet pikërisht në Ballkanin Perëndimor, këtu në Tiranë, për çka dua të uroj edhe Shqipërinë edhe kryeministrin Rama. Është shumë e rëndësi që në fund të samitit të dalim edhe me një plan konkret se si do të ecim përpara shtetet tona drejt BE. Sa i përket Republikës së Kosovës, përkundër faktit që ne jemi 100% të linjëzuar me politikën e jashtme dhe atë të sigurisë së Bashkimit Evropian, fatkeqësisht ka një bllokat totale. Nga ana e BE-s nuk vlerësohen reformat tona, nuk vlerësohet puna jonë, nuk vlerësohet fakti që ne jemi 100% në përputhje me politikat e tyre, edhe sa i përket sanksioneve ndaj Rusisë, edhe sa i përket politikave të tjera. Për fat të keq po jepet një mesazh shumë i keq për rajonin ton, se më shumë po hapet dera në raport me ata që po shkojnë në Moskë te Putini, sesa për ne që nuk shohim rrugë dhe alternativë tjetër për Zoja Osmani, keni shpresë sot për mesazhet dhe konkluzionet të këtij samiti, i cili mund të jetë në drejtimin e asaj çfarë ju pretendoni, që BE-ja të kthejë syt nga ju për të tërhequr vëmendjen për atë që ju pretendoni? Më shumë kemi kërkesë se sa që kemi shpresë. Kërkesat tona do të jenë të zëshme, jo për shkak të ndonjë arrogancë politike, por për shkak se e meritojmë dhe ne kërkojmë që ky proces të jetë i bazuar në merita. Ndërkaq sa i përket konkluzioneve, zakonisht samiti i EPC-s nuk është se ka konkluzione të forta politike apo veprime politike, megjithatë është një mundësi e mirë për ne që në një forum ku jemi të barabartë të bëjmë kërkesa. Është zoti Sorensen, ai tashmë është emëruar dhe unë si presidente kam pasur 2 takime jashtëzakonisht të mira me të, ka qenë në Prishtinë 2 herë. Kam pritshmëri për më shumë, kam më shumë pritshmëri sa i përket një lloj balanci nga ana e BE-s, për shkak se siç e dini Kosova është nën masa, Serbia nuk është, dhe kjo e prish balancin, barazin mes palëve në tryezën e dialogut. Kam më shumë shpresë që edhe nga zonja Kallas, edhe nga përfaqësuesi i ri për dialogun do të shtyhet më shumë përpara heqja e masave dhe trajtimi i barabartë i palëve. Ne do të jemi konstruktivë të angazhuar. Bashkët me zoti Vuçin. Zonja Osmani, sa ndikon situata e brendshme në Kosovë? Mund të vazhdoj dialogu sa kohë që nuk keni zgjedhur ndërçi në qeverinë e Kosovës? Ju e dini që Kosova ka pasur zgjedhje me 9 shkurt, seanca e parë është mbajtur me 15 prill dhe dje është bërë një muaj nga përpjekjet për të zgjedhur udhëheqësinë e parlamentit si dhe qeverinë e Kosovës që vjen më pastaj. Besoj që do të ketë përpjekje akoma dhe unë i inkurajoj liderët politik që për interes të qytetarëve dhe të Kosovës, në mënyrë që mos të humbasim dhe të dëmtohemi më shumë, të kemi institucione sa më parë që të jetë e mundur. Megjithatë, sa i përket kryenegociatorit, Kosova ka kryenegociatorin i cili akoma është fuqiplot, është zëvendës kryeministri i parë, i cili edhe nuk është se ka kandiduar apo se është zgjedhur deputet, pra ka kompetenca në mënyrë që të vazhdoj në qoftë se kërkohet nga BE-ja që të ketë një takim në nivel kryenegociator. Në këtë moment që është Kosova, me këtë situatë që keni brenda me samitin që bëhet dhe negociatori në liqë është caktuar për ju, çfarë i kërkoni Shqipërisë? Nga Shqipëria kërkojmë që të vazhdoj përkraja në raport me Republikën e Kosovës në disa aspekte. E para, që të vazhdoj të jetë e zëshme, siç ka qenë kryeministri Rama deri tani, për heqjen e masave të padrejta ndaj Kosovës, dhe e dyta që të flas sa më shumë dhe sa më zëshëm me shtetet që akoma nuk e kanë njohur Kosovën, në mënyrë që ato ta bëjnë një gjë të tillë, sepse mos njohja, sidomos nga shtetet antare të BE-s, po e dëmton jashtëzakonisht shumë Kosovën. Jo dialogu s'do të jetë temë sot, sepse ky është forum multilateral siç e dini. Faleminderit shumë. Do vini takimet të kërkohet nga BE-ja një takim. Ka takime dyfaqëse? Nuk ka. Jo, me Vučićin nuk ka asnjëherë në këtë summit takime dypalshe. Takimet dypalshe ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por edhe me ndërmjetësimin e BE-s, siç e dini zhvilluan në Bruksel. Kështu që ky është një forum multilateral ku ne si Republikës së Kosovës synojmë më shumë të takohemi me liderët e tjerë, sidomos ata që duhet t'i bindim që të largojnë masat e padrejta ndaj Kosovës. Mendoni fakti që po bëhet për herë të parë në Tiranë një samit i tillë dhe që ju jeni prezent tashmë, edhe pse keni ngërç mes Serbisë dhe Kosovës?
Ne gjithmonë jemi prezent në këtë summit, Kosova gjithnjë është prezent edhe në EPC dhe në summitin BE Ballkan Perëndimor. Ajo çfarë na favorizon këtu është se po shpresoj shumë që fakti që mbahet ky summit në Tiranë jap një zëmë të fuqishëm rajonit ton dhe edhe një zëmë të fuqishëm edhe Tiranës, jo vetëm Prishtinës, që të flas edhe për heqjen e masave të padrejta ndaj Kosovës, por edhe siç e përmenda për njohjen nga shtetet që akoma nuk e kanë bërë këtë në raport me Kosovë. Ja, bot këtë kërkesë Bashkimit Evropian mbrëmjen Patjetër që po, edhe mbrëmjen e djeshme, edhe më herët, edhe çdo ditë e bëjmë këtë kërkesë, sepse të gjitha kërkesat në fakt që BE-ja ka pas raport me Kosovën, sa i përket heqjes së masave ne i kemi plotësuar dhe në qershor bëhet një vit që edhe vetë përfaqësuesi i BE-s zakonisht nuk ka përgjigje, kërkojnë gjëra kështu shumë abstrakte, deeskalim, në fakt ne nuk jemi ata që kemi eskaluar situatën, por edhe pse nuk e kemi krijuar atë situatë në veri të Kosovës, Kosova ka ndërmarrë hapat që janë kërkuar nga marrëveshja e Bratislavës dhe edhe vetë zoti Borrell që ka qenë HRVP më herët ka propozuar që të hiqen masa duke u bazuar në plotësimin e kritereve nga ana. A kishte një qëndrim nga BE-ja për sa i përket vizitës së presidentit Vučić në Rusi? Nga disa kishte, nga disa nuk ishte, ose më mirë të them nga disa kishte qëndrim të ashpër, nga disa për fat të keq ka qëndrim arsyetues që është jashtëzakonisht dëmtuese dhe dërgon mesazh të dëmshëm për gjithë rajonin, jo vetëm për ne. Faleminderit gjithëve.